Të lindur me këmish duhet të kënë qënë grabit e rinasit që përveç se mbushën mirë gjepat për 3 minuta, ka nikur të qetë nga vendgjarja, edhepse grabitja në rinas u filmua nga kamerat e siguris dhe mjeti me të cilin u larguan nga vendgjarja autorët u gjetë, identifikimi dhe kapja e tyre, mbetet ende një misioni pa mundur për policin, por edhe një kamera e dytë disa kilometra larg rinasit duke se i ka falur për së 2 grabitësit. Disa ditë më parë është blokuar dhe ky furgon me të cilin me se janë larguar grabitësit, furgoni u gjetë në krye qytetë në afërsi të zonës së rej parkuar. Automjeti rezulton një vjedhur në një nga qytetet e Shqipëris, me njërë saj pikasën furgonin, efektivët e policisë e lëvizinat nga vendi ku ishte parkuar. Ve primi kryer ky me ose pa qëllim, me ndohet se ka siel penges në etimin e qështjes, pasi furgoni duhet të mbahe në në vëzhgim në një kohë të caktuar. Dyshoj se furgoni i bardh pa targa, është përdoru nga grabitësit pasi dojnë makinën e tyre pranë rinasit. Furgoni është identifikuar nga kamerat siguris e sigurisë një biznesi aty pran, vetën pak minuta pas i ka ndodhur grabitja. Në furgon është pikasur edhe fytyra e një personi, por që për shkakt të cilësisë të dobut të kamerave të sigurisë, nuk është i identifikueshëm. Ky furgoni është nështruar examinimeve për në një gjumë të mundshme, por ende nuk ka një konfirmim zyrtar. A e vion të jeti sekuestruar në ambjene e drejtorisë të tiranës, nërsa autorot ende janë të lirë.